tre urgencat e para, ka ardhë nana me tre fëmijë. Janë familja Preka, nga Velipoja. Në orën 18:50, ka ardhë jati Edmond Preka, i vdekun. Nërsa në orën 18:10, Rajani, djali 8 muaj, ka ardhë i vdekun. Po kështu me dëmtime shumë të rënda që nuk mundemi rezistu jetës, ishte Ajseli, 5 vjeqe, e cila sa po erdhi në spital në Roje. Ashtë në gjeni shumë të rënda Noemi, vajza tjetër e familjes, 9 vjeqe, dhe nana Evisi, Evis Preka, 37 vjeqe. Luksacion femurit me kontuzion pulmonare, gjeni dhe stabil. Po kështu janë edhe dy të tjerë, Sokol Mihili edhe Andrea Gjergji. Këtu janë gjenje relativisht mirë. E fraktura, por gjenje stabil. Situata është shumë prekse. Prej tragedive më të rënda që ka kalu në urgjensën e spitalit Shkodrës. Me humje shumë të mëdha. Ma e të logarit numërin e persona që janë përshin aksident. Nga në pëthuj që gjitha. Ishte e fështirë që ta menagjoni në gjitha dhe? E fështirë, Tu ashtë në këtë tyrë kena me menagju situatën, situatën me menagju për atë një orë sistemunit të gjithë pacientët. Ta shë janë sistemunë në animacion, ma se gjendë të shirë për njëmësi. Por, ekipi ka ka një gache me gjithë stafit. Që shqipë një dhe vetë. Shqipë në pojshme Momentalisht janë observacion, sepse gjendja e tyre nuk lejon transportimin, do shihen vazhdimsi. Ashtë animatori që të vazhdojnë trajtimin në vullan e tyre, ty pa mos e një vazhdimsi të gjendjes, që ose si do ata kërkojnë që të transportohet.